Një aksident ka ndodhur në mesdit, pranë një qendre tregtare në Fier. Një automjet i markës Benz ka përplasur një motor. Si pasojë e përplasjes nga makina ka marrë plag drejtuesi motorit që është dërguar me urgjencë në spitalin e Fierit. Ndërkohë, si pasojë e aksidentit, është krijuar trafik në këtë aks rrugor. Në vendngjarje ka shkuar policia, e cila po kryen ekspertizën për të zbardhur shkaqet e këtij aksidenti dhe për të disiplinuar trafikun.